si ta përgatisni kurën me fara pjepri për rigjenerimin e veshkave, që në lashtësi farat e pjeprit janë përdorur si një nga kurat më të mira për shëndetin e veshkave dhe trajtimin e sëmundjeve të tyre. Vitamina E tek farat e pjeprit mbron veshkat nga radikalet e lira. Këto fara rekomandohen të aplikohen për të mbrojtur shëndetin e veshkave, ndaj dhe në mjekësinë popullore kanë një përdorim të gjerë. Kura me fara pjepri. Në përgatitjen e kësaj kure, ju nevojitet 1 kg fara pjepri dhe 5 litra ujë. Farat e pjepri thidhen në një tenxhere të madhe, shtohet ujë dhe lihen që të sjejë derisa lëngu të arrijë në 3 litra ose pak më shumë se gjysma e sasisë të hedhur në fillim. Pasi lëngu është gati, hiqet nga zjarri dhe lihet të mbuluar derisa të vaket. Më pas kullohet dhe hidhet në shishe qelqi. Lëngu pihet nga një fixhan 3 herë në ditë për 1 deri në 3 muaj rresht. Vlerat e tjera shëndetësore. Sipas të dhënave, farat e pjeprit janë të pasura me aminoacide yndyrore, fiber, minerale, vitamin E dhe proteina. Këto fara konsiderohen të pasura me antioksidant, të cilët pastrojnë organizmin nga radikalet e lira. Përmbajtja e lartë e proteinës tek farat i bën ato të rekomandueshme për flokët dhe thonjë të shëndetshëm. Burim vitaminash dhe mineralesh. Farat e pjeprit përmbajnë sasi të konsiderueshme të vitaminës A edhe E. Këto vitamina që tretën në yndyrë shërbejnë si antioksidant dhe mbrojnë sytë dhe parandalojnë kancerin. Shëndeti i sistemit tretës. Farat e pjeprit ndihmojnë në largimin e parazitëve nga zorrët. Me përmbajtjen e lartë të fibrës, këto fara besohet të përmirësojnë tretjen e ushqimeve. Farat e pjeprit për zemër. Sipas të dhënave, farat e pjeprit përmbajnë sasi të konsiderueshme të acideve yndyrore omega 3, të cilat janë të dobishme për shëndetin e zemrës. Studimet kanë konfirmuar se antioksidantët dhe acide yndyrore tek fara e pjeprit e mbrojnë zemrën nga stresi oksidues dhe çrregullimet e tjera. Mineralet ndihmojnë në uljen e tensionit të gjakut. Mbi pesha. Farat e thata të pjeprit mund të shërbejnë si një ushqim i shëndetshëm për ata që duan të bien në peshë. Këto fara ndihmojnë në eliminimin e lëngjeve të akumuluara në trup dhe rregullimin e tensionit të gjakut. Farat e pjeprit kundër stresit. Nëse farat i grini në një mikse dhe formoni me to një pastër rifill, të cilën më pas e aplikoni në pjesën e ballit, do të vëreni se do të jeni më pak të stresuar dhe do të keni më pak dhimbje koke.